Lëvizja socialiste për integrim do të reduktoj përfshirjen e biznesmenve në politik, si një mënyrë për të shmangur konfliktin e interesit. Kjo ishte deklarata e Ilir Metës gjatë mbledhjes së kryesisë së kësaj force politike. Nisur nga shqetësimet e opinionit publik për një përfshirje në shkallë të gjerë të biznesmenve në politik dhe në vendimmarrje, do të kufizoj përfshirjen e biznesmenve në përfaqësimin publik me qëllim minimizimin dhe shmangjen e konfliktit të interesit në maksimum. Në këtë mbledhje, kjo parti miratoi dhe platformën për të bërë transparente mënyrën se si financohet. Sipas kryetarit të grupit parlamentar Petrit Vasili, buxheti i Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe çdo donacion do të bëhet publik në faqen online të kësaj partie. Çdo edhe për financimin e partisë do të jetë transparente dhe publike për cilëdo që do të ketë interes, individ, shoqat apo kushdo tjetër interesuar. Në funksion të kësaj do të ketë një dritare në websajtin e partisë, në faqen e saj me titullin Financa dhe Buxheti i Partisë. Kryeparlamentari Ilir Meta ka kërkuar të gjithë përfaqësuesve të LSI-së që të zbatojnë ligjet dhe të shërbejnë me korrektësi tek qytetarët, pasi në të kundërt do të dënohen sipas ligjeve në fuqi.